Tur sot në aeroportin e Rinës me një medalje argjenti dhe dy medalje bronzi. Peshkrisi tjetër shqiptar Ilir Kafarani u rindit në vendin e 6 në këtë european. Dyshja e peshkrisve shqiptare Suli Kafarani pretendon në rezultate më të larta në Olimpiadën e Sydney. Kishim bërë shërbitje, vlerësova, si thoni shpreh çfarë do mbjellësh do korrësh. Çfarë pretendoni tani në të ardhmen? Ndaj për lojat olimpike të Sydney, të thyej një rekord bote që e kam. Mendoj se kanë të mundshëm dhe të marrë medaljarit, të këndojë të hymnin. Ministri i Kulturës dhe i Sportit Edi Rama tha se peshngritja do të mbështetet nga shteti për të arritur rezultate më të larta. Kushtet e tyre janë në përmirësim të vazhdueshëm, edhe rezultatet kanë të bëjnë pikërisht edhe me përmirësimin e kushteve. Më konkretisht cilat kushte? Po me gjithë ata mund të flasin vetë, nuk është rasti as për të bërë propagandë, as për të shfrytzuar imazhin e tyre për veten tonë. Ne jemi thjesht në shërbim të tyre. Unë i mirë t'ikin nga Shqipëria, dëgjoni mua. T'ikim, po ku t'ikim? A di ku shemë unë që po e thëmë? Ilir Suli, mjeshtri i madh i punës nga presidenti, ishë nën kampioni botës në shtangë. Mos i lasë sportin, mbi janë pa punë. Nuk i duan njerëzit që punojnë këta. Këtë duan vetëm, s'po ja themë unë mirë. Thank you.